Niseni ditën me ujë me limon dhe do ngeleni pa fjalë çfarë do ju ndodhë. Një gotë ujë e ngrohtë me limon në mëngjes është një ritual i thjeshtë, por me efekte të mrekullueshme në trup dhe në mendje. Kjo përzierje ndihmon në pastrimin e organizmit nga toksinat, stimulon tretjen dhe përgatit sistemin tuaj për ditën që vjen. Vitamina C që gjendet në limon forcon sistemin tuaj imunitar, përmirëson shëndetin e lëkurës dhe lufton radikalet e lira të cilat shkaktojnë plakje të parakohshme. Përveç kësaj, ky zakon rrit edhe ndjesinë e energjisë natyrale pa pasur nevojën për kafeinë. Pini një gotë çdo mëngjes me stomakun bosh dhe prisni rreth 15 minuta para se të konsumoni mëngjesin. Një zakon i vogël që mund të bëhet një ndryshim i madh në mirëqenien tuaj.